værn. Og kun jeg har rum i værn, når jeg holdes. Så jeg vidste du noget. Du kan påstå, hvis det er en alkomorve. Skal påstå rum. Skal påstå rung. Skal påstå ui. Hvor fanden infrastrukturen er det påstå? Jam Femi Fetahu, 56 vjeçar, jam i martu, kam dy fëmijë, në Zvicër jetoj 44 vite, mas 24 vite punësim në Zvicër, jam kthy që të investoj në Kosovë. 24 vite, fëmija nuk ka mendu, edhe nuk ka kursy që me investu në Kosovë. Shumë japën. Edhe kur njetë, nuk u mendu që ndonjë njerë do të vinë Kosovë me investu. Kur njetë. Shumë interesant është se qysh ka ndodhë kjo. Ka qenë një ditë që rastësisht me një tokë këtu që ka qenë, dhe prindit mi, që ka me bo me atë vendë. Po bojkë, në mjëllë grunë, që me pohënë ato. Edhe vrasësisë, më thotë shohë që e thotë, e mjëllë më roshë. Atë venë. Thonë, ide e mirë, për rushin atë një shpi, e do një pishin një bazenë. Oke, pi bojmë edhe këtu. Unë e pasirë e konë kuajtë. Dhe është atëherë të t'i bi prezicës e njëzët kuajtë. Një aktivitet dëna me posë, të si që bëjë këtë venë. Po, edhe shtu ka ndodhë. Shumë ka qenë rastësisht, nuk ka qenë planifikume. Kur që valinë që, kur që s'ka qenë planifikume. Në Valirenç janë 15 hektarë, krejt. 4 hektarë dhe gjysë dhe 5 hektarë janë ndërtim. Në thonë me objekte ndërtim. Është purë natur, është fakt është purë natur, me konë sërën e kjerët isha normal larkë, isha qitë me teleferik apo me aftubusat, bo, që më se prishë ajerin, Gjerbrim ka kumla, ka kramjetë shumë, ka arra shumë, se njësot trupmet vërtet, asë vend vedi ka shumë, rosh ka shumë, mjeltë, pëndësimi shkon dhe në 250 punëtur, edhe karja nuk dalin, se bjënë sektore ndryshme që ju vynë, jo parki, jo aje, jo... Ka shumë, ka shumë. Pra dhe dhite ku kam vetë, që ka pëdonë, ku pe dibe one, që ka ndodhë këtë dhe, nuk e di, për këtë dhe një mrekulli, ku bo një vend shumë i bukur, që e ma vetë vetën, edhe tjerë. Startu në Zvicër prej 0-0-0. Kur fa trashegi mje, nuk e më pasë për kërkajit. Po shumë interesant është fati ka jesë, ka shku, nuk është letë, është fakt që nuk është letë. Po kur fa letësire, nuk më pasë. Prej dika që me thonë, unë e kom ma letë, se e kom që të shpinën e fortë. Garantë që jo, garantë që jo. Unë ja fillova me shtrumin e dyshemejve, në të ku, se e po është se në gjitha vetën profesion, edhe është mirë, kurse në gjitha vetën profesion, nuk është interesant me bo ato që ke mësu, që ke kry shkollë, po po në të qka tjetër, që të pëlqenë, edhe mund pëlqenë të qka ki tjetër. Edhe të fillova me, po për të qka përfitime matë në vaja, edhe matë mira, se matë të cilat isha unë në të ku,
Roga im ka qenë 1.800 familje, fëmijë, banesa, qyshmi a dalën. Po pa tjetë u detyrua me kalu në dërtimtari. Në dërtimtari më përqenë gjitha. Më jëmë njeri në dërtimtarisë. Bukuria, dërtimet, sa ma mirë, sa ma kvalitet dhe sa ma bukur më dotë. Që që është stili i jam, që e du më në dërtimtari. Në gjithë të vitë zanë përshamë. Moj me dojnë në Kosova që më rrinë Zvicër. Qëtë jam? Se rrinë Zvicër që arrinë në Kosovë. Për në Kosova që kom arrinë në Zvicër. Qëtë është? Shumë krenarë, po se tregoj vetër. Se shumë krenarë jam. Që ke mujtë me dalë për këtuj, me dalë jashtë, më rritë i shka, më kri pra në vendën. Shumë krenarë jam. Fëmija i përdetë shumë takime. Këmija që ota erë dola tre, e i përë planit, shkënë zvitë. Këmi më angazhime që e në kongë. Prapë që ota erët, prapë i përë planit, këmë Kosovë. Këmi më angazhime që e në kongë Kosovë, takime që e në kongë Kosovë, kontrolimin që dhëtë me pasë Kosovë. E kërë vëjnë Kosovë, edhe përse jëmë një investime, e një këmë një farë, ma i relaxumit. Pasionë dhe i du shumë, është e vërtet. Pse i du Kuajt, dhe pse më ka lindë mu ideja mi doshtë Kuajt, unë isha në Zvicër dhe kisha shumë stres. Këti kur kisha shumë stres, që ka lypë? E lypë një qëtësi, jartëtem, më nalë edhe me më relaxu paka. Edhe shumë kur isha stres i matë mamin. Që isha një shtalë dikun, shusha të Kuajt, 15 minuta më të eshim më shumë du. Dhe gjitha të relaxim të Kuajt. Edhe është, okej, si që këmë nga në Kuajt pësu? Besëm që këmë i Kosovë veç relaxona. Fakto që këmë shumë punë edhe këto, shumë termina këmë edhe këto. Mirë po i këmë, shkëtëdo të Kuajt, relaxona me ta pak. Dhe qështu, i du Kuajt. Edhe me të në drejten, mësë përvarë vendimin atë kohë, mësë përpru Kuajt, Kosovë, nështë nësë kësha investu. Se komplet vali rëndës. E ka zëna filmë të Kuajt. Që këta Kuajt ka anë këtë venë, kërkesat e klientat që kretë bota e vizitojnë, dhe ne më Kosova, është të Kuajt. Dhe pra të asyë, Kuajt. E kanë shumë lirën e modën të honë. Qëtu këmë lindë, qëtu ka qenë shpia jonë, e prindët mi e vaznia, një motër, qëtu do të t'ina rritëna. Dhe rritën me një mënyrë që nuk e pasë korë. Edhe kemë rrike bot diqka, edhe nuk e harron të kalumën shumë letë. E unë njëmë qësit tipi, që të kalumën kërë nuk e harron, ku ku vlajnë tokë, me kashtë, më lume me një qashaf më në tejpë, së loma ka qenë qashtë, nuk e harron kërë. Ja këmë njës prej thera, minus thera. Ku gjo heqë, sërë? Ku gjo, heqë. Kërë që ditë me vendë, këtu e një vetën shumë të relaxumë, po me njënë e një vetën edhe shumë ndishëm. Dhe si është e mundshme për e një venit të lomë shkret, të harun për e hartës, për historis, për e venit, fshim. Më bo një ven, me atë rusht të mirë, me atë kumdat të mira, me atë ara, me këtë natyrë. Ka qenë 3 dhoma e gjysë, i nga konë 8 antarët familjes, 7 antarët familjes, do të këtë nga rritë që atë këna flajtë që atë në qatë 2 dhoma e gjysë, do të të.
e aty jam shumë i relaksum për karrierën e madhe. Dhe s'ti me ndonë qysh, është të mundshme. Po kërë, edhe ashtë e kërë një lëkrasie. Po perfekt. A, është dhe të shpija nona zi ke pasu, li nuk naci, pasu shprejt e mi të sobës. Po me vetë si besoj ka njerë. Qysh mujta me realizu, qysh po të energji. Veç që shumë interesant jetë, kona, shumë jetë. Shumë jetë e mirë. Ka potencial. Për investime ka potencial. Lidhja një fabrikë për Zvicës. Ta hapë një repart torav. Pse s'ka potencial në Kosovë? Shfarë në syrje ju. Kita kushtet i kanë. Ju për të të rije ka ta mi pru në Kosovë. Vizioni më është hala, ndërtim. O i rijem, nuk e kom plan më nalë. Unë ju njësë maraton 10.000 metra. Nuk ju njësë 500 metra. Më më shfri 90 metrë. Për në më zhërë një maraton gjatë. Biznesi e ko që është. Unë e shofë Kosovën një vend që ja vlejmë për investime. Nëse ki interes edhe ki vullnet mirë, nuk ka problemë.